Nderuar dëgjues të programit të Drejt për Drejt, Mirëmëngjes Shkodër. Juftoj në këtë mëngjes shkodran natyrisht për të ndalur në një kënd tonin me një bisedë që ka të bëjë me traditën e veshjeve. Unë sot kam ftuar në studio pikërisht një nga aplikantët e kësaj mjeshtrie. Ajo është jo thjesht rroba qepse, është artiste në realizimin e veshjeve të tilla popullore. Me mua sot në studio është Dhurata Shiroka. Mirëmëngjes Dhuratë. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe. Të realizosh veshje popullore është frymëzim. Por pasioni ushqen këtë frymëzim me aq dashuri sa ti të realizosh mjaft veshje, të ndalësh në motive të ndryshme, të realizosh ngjyra të bukura me punimet tuaja, të realizosh veshje të ndryshme të qytetit ton, por jo vetëm. Çfarë do të thotë për ty pikërisht të realizosh këto veshje të bukura? Të realizoj veshjet e bukura është një frymëzim, që një dashuri për këto veshjet të bukura që qyteti jonë i ka. Është vërtet një përkushtim, apo jo? Më falni teknika në këto momente, pak kujdes me fonin sepse ka një oshtim, ndoshta me volumin. Po. Dhurat, me qenë se jemi tek veshja popullore, unë shoh që ti je ardhur këtu me disa veshje të ndryshme, realizime tuajet, por jo vetëm tuajet, sepse me sa shoh i kthyer në traditën e hershme, dhe të mbështetesh me këto veshje, pikërisht me realizimin e këtyre veshjeve në traditë, do të thotë një përkushtim i madh, apo jo? Po, është një përkushtim. Realizosh veshjen është një përkushtim i madh, një dëshirë e madhe, një pasion që unë e kam me dashuri e punoj. Është një punë 40 vjeçare që unë realizoj këto veshje. Në fakt, larmia e veshjeve ndoshta të shtyn që ti njohësh ato. Çfarë lloj veshjesh ke realizuar dhe realizon tek reparti yt? Reparti unë gjitha veshjet i realizoj të Shkodrës. Shkodra ka veshjen muslimane, veshjen katolike, ortodoksen, kena veshjen e xhubleten të Malësisë, kena veshjen e Ansmalit, veshjen të ndryshme. Është vështirë të realizosh të tilla veshje, punime? Është vështirë puna e materialit. Është pak e vështirë, se mundohem që t'i realizoj me materialet që janë sot në treg, por në dëshiren mundohem me realizu deri diku, se mungojnë ato punimet, mungojnë materiali. Po mirë, që të realizosh një veshje popullore, do të thotë që ta njohësh atë. Ta njohësh këtë veshje. Si njeti, cila ka qenë qasja jote e parë ndaj veshjeve popullore? Tu ju frymëzu nga veshja që nana jeme kishte kostumin. Po. Tu ju frymëzu nga familja, pra nana jeme kishte kostumin veshjen Shkodrës. Unë u frymëzova që ta filloj ta punoj në dëshirë të madhe. Ti ishe në fillimet tuaja atëherë? Në fillimet e mia kam 18 vite që unë e ushtroj këtë veshje për veshjet kombëtare. Si ke parë veshjen popullore? Ti ndoshta ke qenë e vogël kur ke ardhur tek ajo veshje për të fantazuar mbase se si është punuar. Fantazi. U frymëzova të punimet që ishin, po ata nuk mund t'i realizojmë nga materialet që nuk i gjejmë, po i kena me imitacione janë zëvendësu.
cilat janë elementet kryesor të një veshje, ose të nisemi nga veshja shkodrane, sepse veshja shkodrane është mrekullueshme, ashtu siç edhe krahinat e tjera kanë karakteristikat e tyre. Mund të ndalemi paksa tek veshja shkodrane. Cilat janë elementet kryesor të kësaj veshje? Veshjet janë jeleku. Më përpara është Hilaleku. Hilaleku. Që është shumë i kushtuar. Atëherë ishte shumë i kushtuar, se ishte e punu me Napoleona, me Mamudije, me Ingji, tash me fije arit, tash jena mundu me pra materialet tradicionale të përgatitjes së hilalekut, i cili ishte vendosej mbi kokë, tregonin ndoshta me gjithë edhe elementet e kushtueshëm të cilat pasunin e familjes Hilaleku. Ishte ajo pasunia që ja hepshin vajzës në paj, edhe aty ishte ajo që u dallote të Mamudijet e Napoleonat që janë të kushtueshme. Pra Mamudia është pare. Në një kohë të sundimit të një sultani të vetë, të përcaktuar siç ishte sultan të ndryshëm, për shembull, por ndërkohë që punimi i saj jo vetëm i vlerëshëm, por ishte edhe shumë mjeshtror, apo jo? Po, shumë mirë. Këto quhen mana. Ajo është realizuar me 7 mana. Kështu është quajtur si edhe kështu këto kanë kenë perla. Po. Ingji. Që është përgatit. Këtu është qëndis me fije arit, ose me tertil. Me tertil është qëndis. Çfarë është tertili? Është një fije arit që është punu Hilaleku. Sa i kushtueshëm është ai? Ajo është i kushtueshëm si ari, se është me peshë, kushton edhe ajo kushton. Pra Hilaleku është pjesa që vendosej mbi kokë të nusës ose të gruas dhe përmbante në një farë mënyre edhe një pjesë të madhe të pasurisë. Kjo ka qenë pasuria që ka në paj. Kishte lloje të ndryshme hilalejqesh, do të thotë që nivelet të ndryshme sociale. Po, nivelet të ndryshme këto i kanë zëvendësuar me lek kështu më të lira, edhe si falco, se s'kan kënë gjanja, kurse pasunia e gruas ka kënë me Napoleona. Familjet. Ndërkohë që gjithë ky punimi tashmë është unik në veshjen tradicionale të gruas shkodrane. Kostumet popullor shkodran. Ka të bëjë me vargje të ndryshme, ingjish, një punim shumë i imët. Tertili këtu ka qenë një tjetër mjeshtri, gjë që e ka bërë të famshme dhe të mrekullueshme këtë veshje, apo jo? Po, ka qenë shumë kushtueshme. Ndërkohë që elementë të tjerë të veshjes, cilat janë? Ato jashtë është jeleku. Jeleku është me një kadife të cilësisë parë, që është punu, është vu me karton, me qëndisia, me fije arit edhe ajo me tertil. Pra ka qenë shumë një punë e imt edhe e bukur shumë. Këtu ke sjell një jelek. Kjo është një jelek tjetër që unë kam sjell, që është i vjetër. Pra këtu është prap punimi me dy lloje të ngjyra të tertilit që është punu. Kjo është veshja e anës malit, që është edhe e ulqinit. E shoh që është një punim jashtëzakonisht i imët, dhe këto fijet e tertilit që janë vendosur radhazi janë në një mjeshtri eksakte. Të gjitha kjo është e punuar me dorë? Gjithë me dorë. Kjo është punimi i dorës. Po sa kohë mund të realizohet, sepse kjo është një punë besoj kolosale? Shumë punë e madhe, shumë punë e imt. Është punu të shumë varet se sa orë kjo najt me punu, se kjo dhe në orë. Zakonisht është realizuar nga një person, apo kanë marrë pjesë disa? Këtu një person e ka punu. Këtu ka kënë tradit që vajza me punu që është e re e vogël, që me e pas në paj.
Pra, duke thurur çdo fije, Ëndrat. thur edhe Ëndrat e veta me gjë punimin. mrekullueshme, e jashtëzakonshme do thoja. Kjo është një punim kolosal, të cilët është e vështirë të punosh me orë të tëra çdo ditë dhe është mahnitse puna. Jeleku që është një element shumë i bukur zbukurimi, por edhe vlere artistike dhe vlere të çmueshme, poshtë saj është një këmish, apo jo? Këmisha, po. Vjen këmisha edhe kjo është e punuar me dorë, e qëndisur, Edhe kjo me dorë, edhe kjo me dorë. Mahnitse. Kjo është një këmishë vjektër. Pra mahnitse. Po, kjo Pëlhura e saj, pëlhura çfarë është? Me mëndafsh. Pëlhura është mëndafsh. Mëndafshit. Mëndafsh origjinal. Po është punuar në të zgja, është me bë me porosi për këtë lloj, për këtë model. Po gjithë ky punim që ka yrme, ka yrme, këtu ka dhe ingji, që ku janë këtu ingjit, këto të lulja këtu kanë vu ingjit, këto është një punë e jashtëzakonshme dhe mahnitse, e mrekullueshme për nga bukuria e realizimit, nga vizullimi që ka, nga çdo gjë që është realizuar dhe me të gjitha këto temina quhen këto. Temina. Po, temina, kjo është fjalë, tanë gjithë është fjalë ka me porosi nga jashtë, është porosit apastafat për këtë veshje. Kjo është e punuar me dorë. Kjo është gati jashtë çdo imagjinate se si mund të punohet një gjë e tillë e mrekullueshme në një copë kaq fine, kaq të hollë, me gjithë këto motive të bukura, e jashtëzakonshme. Edhe më pas çfarë vinte? Barnavekët. Barnavekët. Edhe barnavekët kanë pas bukurinë e vet. Janë kamat që quhen, edhe ato punohen me tertilin, që ndisen si lulja e jelekut, ashtu dhe lulja e kalcave që ne punojmë. Duke parë gjithë këtë mjeshtri, por dhe këtë bukuri në realizimin, këtë vlerë, madje që përmban një kostum i tillë tradicional, nuk ka se si të mos mahnitesh, krenohesh për autenticitetin, për traditën, për çdo gjë që përmbledh kjo veshje. Në fakt, kjo është tradicionalja. Le të vim tani tek realizimet e sotme. Si janë realizimet e sotme? Me çfarë është e mundur që të realizohet një gjë e tillë? Është e mundur deri diko. Na bazohuna nga lulja, që është e qëndisur, mundona me e punu me fijet që janë sot në treg, fijen e arit, janë dy ngjyrëshe fije arit. Mirë po, kurse në fakt, këto fije ari punohen mbi një material origjinal apo të ndryshëm nga ajo? Materiali, po, punohet. Në kadife punohet tjerat si na i bajmë. Edhe në mëndafsh? Edhe në mëndafsh. Realizohet tashmë në dorë apo me makinë? Tash ka edhe në dorë, i punoj edhe në dorë, edhe në makinë. Janë dy lloje modelesh. Të kushton shumë kohë dhe për kushtim realizim? Në dorës nuk vlerësohet se ka punë shumë. Është shumë e përkushtueshme. Kurse më mundona edhe punën e dorës, me punu edhe me dorë edhe me makinë. Pra qëndisit. Mirë, ndërkohë që për të realizuar një veshje të tillë, natyrisht duhet të kesh bashkëpunim, apo jo? Po, kam bashkëpunim. Kam shumë bashkëpunim se dikush e bën për lëhuren, që duhet me punu ja për brezin e ja për llojet e ndryshme që ka kostumi, për këmishen, për lëhuren e këmisht. Kam punëtore edhe që qëndisin me makinë, punëtore që qëndisin me dorë. Kështu se ta realizosh kostumin komplet janë disa elemente. Natyrisht. I përshëndesim të gjitha ato mjeshtret që qëndrojnë në repartin tënd edhe janë krahët tuaj, miket tuaja. Ndërkohë që për të realizuar një veshje të tillë duhet shumë kohë, duhet shumë kohë. Po duhet punimi i dorës ka kohë më të zgjatën. Punimi i makinës është më i shpejtë.
është kërkesa e klientit, çfarë të don edhe në makinë apo e don me dorë. Dhurata, ne u ndalëm tek veshja e gruas muslimane, por kërkesat ose realizimet tuaja nuk janë vetëm për këtë veshje, apo jo? Jo, janë të ndryshme, janë të xhubleta e malësisë, është veshja e burrit, e gruas, të fëmijëve, të gjitha llojet. Në koncerte të ndryshme që realizohen, le ta marrim një aspektin e skenës, kemi veshje të ndryshme. Unë sapo pash një koncert të realizuar në skenën e teatrit Migjeni me këngëtar të rinj që paraqiten një larmi veshjesh, gruas muslimane, katolike, veshjet e burrave, ortodokse. I ke realizuar të gjitha? Të gjitha i realizoj. Sepse njerëzit e dojnë simas krahinës vet të tropojës, kena veshjen e mërditores, kena. Çfarë elementesh dhe vështirësish paraqesin për të realizuar? Duhet do herën rreth parë i studioj. Që unë me krijuar veshjen e çdo krahinet, unë studioj çfarë elemente ka edhe i punoj. Se janë të ndryshme. Materialet më së shumti çfarë janë? Atyre materiali është kadifja e punimit grave, është e mnashta, është këmishat për shembull. Këmishat që realizoj me një material të zëvendësueshëm. Se materiali është poplin, etemin. Po, etemin, poplin, po. Ndërkohë që për të realizuar këtë veshje, natyrisht që duhet t'i drejtohesh edhe moshave të ndryshme. Për shembull fëmijëve, ke provuar që të realizosh veshjet për fëmijë? Gjitha moshat, nga 1 vjeç deri te burrat, gjitha unë i realizoj, por janë dikush për shembull dan të burri, dikush dan një lekun e koç, dikush e dan blo, dikush e dan të zi. Pra unë si kërkojnë, ashtu ja baj. Ti mbështetesh tek tradita dhe tek ngjyrat, apo janë tradita ose ngjyra? Jo, edhe fantazia është ajo. Edhe fantazia është këtu mbrëm, por pra mjafton të ketë motivet popullore. Motivet popullore. Dhurata, natyrisht aktivitetet të ndryshme drejtohen për të realizuar të tilla veshje, apo jo? Po, për aktivitetet ndryshme, për shkollat, për festa, për dasma, për peshqishe, i qojnë dhe peshqishe jashtë shtetit, që edhe andaj na bajnë koncerte, bajnë dasma, festa, që i veshen me kostumin tonë tradicional. Në fakt, kur e sheh një kostum tëndin që është i realizuar, që dikush e ka veshur, që dikush e lançon qoftë në fotografi apo në rrjetet sociale, çfarë ndjen? Ndjen një kënaqësi se unë punoj me shumë dëshirë të madhe, edhe kënaqem kur ato janë të kënaqur edhe vizullojnë me atë veshje të bukur që kena. Të ka ndodhur që pas një kostumi, për shembull, te një familjar të vinë të tjerë të thonë e dua dhe unë një të tillë? Po, si noll këta punë, nollin, që e dojnë. Sa e shef për shembull ka porosit për djalë më të madh, thotë e dua për djalë të vogël, e dua për i vajzë. Ma bën xhubletën për vajzë të bardhë, ma bën të zezë. Pra është stofi i zi që unë punoj. Edhe ato janë me disa gajtana që quhen. Për shembull këtë hilallekun me çfarë elementesh e ke realizuar? Natyrisht duke mbështetur te tradita. Tu i kanë vjetra me të rruza. Kena zëvendësu perlat me rruza. Me rruza. Po. Kurse këto lekët janë lekë falso. Natyrisht. Janë zëvendësu të pasat idenë që kanë kenë me Napoleonin, ne kena vu falso. Ndërsa kjo qëndësi është një qëndësi, po, që është bëm përpara me tërtil, na bëm me fije në arit. E punoj me termina. Po këto veshje, megjithëse nuk janë origjinale, janë të kushtueshme? Po, kushtojnë. Po, dhe këto kushtojnë, po. Jo aq sa është se kushtim sa një Napoleon kushton shumë. Këto manat që quhen mana, po. Si i realizuar?
Këto janë mbushje me ruazat, tu bazu të e vjetra, na kena ba tren. Kështu ka kanë e Në vjetra. fakt, ti e more këtë zanat thjesht duke parë, apo u trajnove diku, si ishte historia jote? Trajnova s'kërkun, po unë ishe një dëshirë që t'ja punoj për vajzën teme, edhe aty mora frymëzimin, t'u i pa dhe fotografijat e Nancy ka vesh kostumin kombëtar tradicional të vjetër, aty u bazova, thash pa bëj edhe këtë, më na fillova gradualisht të ju punu. Profesioni yt bazë është Rroba qepse. rroba qepse. Edhe nga fustane, këmisha, Edhe ato bluza. realizoj, gjitha i realizoj. Po si del koha për gjithë këto? Jo, ato tash unë i kam anashkalu, i kam ke spostu pak sa. Dhe nuk mund t'i baj gjitha, veç tash jam fokusuar veç te kostumet. Veç të Veç te kostume. kostumet se është një punë e zorshme, nuk është e thjeshtë, se ta realizosh është një punë e madhe, është Jashtëzakonshme. një punë shumë, por unë po mundohem që t'i realizoj. E dashuron këtë punë, e Shumë, don shumë me kënaqësi, e bëj shumë me kënaqësi. Nga ajo ditë e parë që ti realizove, veshjen e parë për vajzën tënde, Po. si quhet vajza? Anida. Anida, e përshëndesim. Faleminderit. E ke atë veshje përsëri? Atë nuk e kam tesh, se unë i kam shit, me thamë drejtën. Nuk e kam. Sepse ajo të solli një punë Po. të jashtëzakonshme në vazhdim, ë? Po, se ato në fakt ishte një punë, jo kështu me këto, ishte një thjesht e punova hira, po ato të konsumohen, Po. të përdor konsumohen. Po unë i realizoj edhe Po mbas veshjes së Anidës, si pate, çfarë impakti pate tek të tjerët që të ndoqën këtë veshje? pata një kënaqësi shumë të madhe, një dëshirë që të vazhdoj edhe të punoj me këtë. Filluan të kërkonin në kostume? Filluan se ai ishte në shkollë, edhe ato u maniten me kostumin që e veshi, edhe unë ato e pan, filluan me bë kërkesat, i duan të ndryshme. Kush bën kërkesa më shumë? Shkollat, grupet Shkollat, artistike, individët? Të gjitha janë këto, grupet artistike që bëjnë aktivitete të ndryshme. Bile unë e bana disa veshje që fiton çmimin të parë, profesor Ladi. Po, Vladimir Saiti, e përshëndesim. Po, fitoj çmimin e parë. Është koreograf. Po. Edhe unë u kënaqa shumë se ishin kostumet e mia, ato 12 veshje që ato i veshen. Fiton çmimin e parë. Sa gjë e bukur. Mirë, për të vijuar nga njëra ditë në tjetrën, ke hasur vështirësi, si ke kaluar ato? E qoftë edhe sepse duhet një menaxhim për të gjetur materialet, e pastaj për t'i realizuar, për t'i prerë, për t'i ka procese të shumta apo jo? Po, ndryshme. Se është punimi i të zgjahit, është në vedi. Punimi i qëndisisë dorës është në vedi. Se kjo është punim doret kjo këto. E makinës në vedi, unë i marr materialet, i zgjedhi si është për më punu, tu bazu të e vjetra, e punaj, e pres, e rregullaj, krejt, e shkruaj ato lulet, edhe e punëtores për miqënis. Si fillon një ditë pune për ty, Dhurat? Dita e punës që do me ba sot, ku i kam e realizu, kam këtë kërkes, kam atë kërkes, pra jam çdo ditë në kërkesat ndryshme për këto veshje, se nuk janë tane njësaj, janë të ndryshme. Se gjubleta është krejt tjetër, me kostumin popullor tonin. Kështu që unë kështu vazhdon për dita si ta realizoj, që ti ndryshoj, ja këtë ngjyrë, ja atë temin, ja atë gajtan. Kam parë një veshje interesante të xhubletës, të malsisë. Edhe fëmijëve i kishin vendosur disa elemente shumë interesante tek misha, tek koka, pjesa e kokës dhe tek boqja. Mund të më shpjegosh diçka rreth tyre? Tash te boqja dikush mi kërkon me shqiponjë. Unë nuk e bajon vetë shqiponjën, se nuk mund t'i bëj gjitha, se është punim qëndësijet. Ja jep shoqes teme Sabahitit, që e përshëndesim, që punon me shqiponjen. Pra janë
elemente të veçanta, është një punë zinxhir, është por edhe një realizim i mrekullueshëm i këtyre motiveve. Dhurat, kjo ditë është patjetër një ditë pune për ty, apo ja? Një ditë pune. Ke disa kërkesa të veçanta në vijimin e punës? Po, kam kërkesa. Aty tek dyqani jot në Zdrale, ku fokusohen shumë njerëz, drejtime. Kam kërkesa tash, kam për malin e zi, kam i bë disa veshje që ato kanë xhubletën, do të realizoj. Pra vinë edhe për te kufive. Po, nga Mali i Zi, nga Kosova, edhe të Kosovës i punoj. Po mirë, veshjet e Gjirokastrës që kanë me fustanellen. Është ndryshe. Pra janë të gjitha të ndryshme. Veshjet janë të ndryshme, krahinat të ndryshme, çdo krahin ka kostumin e vet, unë ashtu e realizoj. Bazohesh në foto apo në kostume origjinale? Të origjinale. Jo, do të thotë merr një kostum origjinal dhe e sheh, a është vështirë që të kesh kostume origjinale për të gjithë këto lloje veshjesh apo nuk është e vështirë se unë e realizoj mbas të vjetrës. Trupoja ka ndryshe. Kuksi ka ndryshe. Ndryshojnë, pra çdo krahin ndryshon. Tani, zadrima është edhe është per larmia e veshjeve, e ngjyrave, e punimeve, larmia e motiveve, por edhe ndjesitë që të falin natyrisht është një dashuri e madhe. Një dashuri shumë e madhe, për unë jam e dashuruar me këto kostumet, pra që kur realizoj në një kënaqësi të madhe, kur i kryemi fjalë që i realizoj krejt. Ti ke vajzat tuaja, i ke veshur edhe tani të rritura, qoftë edhe në ditën e dasmës së tyre me ndonjë prej punimit? Po, i kam vesh. Vajzat në kostumin kombëtar janë shumë të bukura. I kam vesh të ndryshme, të katolikës shkodrane, veshjen e muslimanes, të ortodokses është shumë e bukur dhe ajo. Pra të ndryshme, xhubletën, edhe xhubleta. Duke parë që të gjitha kërkohen, do të thotë që njerëzit kanë qef traditën. Po, traditën, se një prej malësit a dënë xhubletën e. Dënë xhubletën, ose e dënë të bardhë, ose dënë të zezë, se kështu ka kenë. Vajzat e kanë vesh të bardhë. Natyrisht ka një stof të madh, sepse nuk mund të bëhet fjalë për shajak, apo shajak nuk është shumë e rëndë shajaku, por në kena gjetë një tip stofi më të lehtë që ata dhe kur të vallëzojnë ndihen rahat. Ndërkohë që edhe veshjet e burrave kanë po të njëjtat kërkesa, po të njëjtat e burrat, po kanë një lekt, kanë një lekun e kuq, kanë një lek blu. Pra të zi, të bardhë. Sa kohë të harxhon përgatitja e një kostumi? Ajo ka sipas punimit, se dikush e dhan punimin më të rëndë, dikush e dhan më të lehtë. Atë varet e kërkesa që është. Ju thatë që dita e punës fillon me atë planin që ti bën për të realizuar në një ditë. Kur mbaron dita jote e punës? Dita s'mbaron hiç. Të mundohem me ka mundësi që rri dhe gjithë natën. Me hadhan klientes natë që edhe më ik. Dhe pa peshjesh dikuj. Të realizoj me atë dëshirën shumë të madhe. Po kur ti ka hiç orar puna. Ajo dashuri e madhe që ti me gjilpër pas gjilpër realizon në një model, në një motiv, kur e dorëzon, çfarë ndjen? Një kënaqësi shumë të madhe, edhe klienti është shumë i kënaqur me punën që ja bëj. Kështu është. Dhe mendon ta vazhdosh, nuk lodhesh? Jo, nuk lodhem hiç. Nuk lodhem. Me më thana u lodha, ja nuk u lodha hiç. Kam atë kënaqësinë, atë dëshirën e madhe që unë. E pa lodhur dhurata e kostumeve. Mirë Dhurat, besoj se kërkesat e njerëzve, interesi, janë një element shumë i rëndësishëm që kudo që ata të jenë të kenë një copës nga identiteti kombëtar, dhe kjo ndoshta është në realizimin e këtyre kostumeve të bukura, me motiva, natyrisht, sepse të realizosh sot origjinalen është pothuajse e zorshme, është e vështirë se nuk janë perlat, nuk janë ato
Perlat janë Ose janë shumë të kushtueshme. Edhe tertili shumë i kushtueshëm. Po edhe gjithë këto paret. Jo, po këto janë. Janë shumë kushtueshme. Po shumë e bukur që të mbështetesh në traditë dhe të dhurosh përsëri këto elemente kaq të bukur të identitetit të veshjeve tona kombëtare. Dhurat. Të falenderoj shumë që erdhe sot, na solle këto motive të bukura pune, por dhe dashurie e pasioni në punën tënde. Të kësaj pune që është vërtet dashuri më vete, që lidhet me një dashuri dhe respekt për identitetin ton, për veshjet e traditës, për atë çfarë na dallon në hershmëri dhe që ato që e mbajnë është një mrekulli. Duart tuaja natyrisht janë shumë të shkata për t'i realizuar, apo jo? Po, është. Do të punosh në makinë sot, apo në qendësi, apo në prerja? Unë sa e pres, e rregulloj, e sistemoj, e qendësi, e shkruaj, vizatoj, më mëna ulem edhe punoj. Sipas modelit që kërkohet. Unë të uroj punë të mbar, që ke dëshuri për punën tënde, për këtë vepër ose krye vepër të veshjes son kombëtare të realizohet sa më bukur me aq dashuri dhe t'ja dorëzosh njerëzve që kanë pa dashuri për ta mbajtur këtë veshje. Të falenderoj Dhurat që ishe sot në Mirëmëngjes Shkodër, të uroj një ditë të mbar dhe të gjitha ditët e suksesshme. Njerëzit që më kërkojnë, unë ndodhem në Zdrale, që ta kem si në Zdrale, aty te Peshku, është dyqani im. Aty gjeni dhuratën, aty do ta gjeni dhuratën me të gjitha edhe në faqen në Facebook. Të falenderoj edhe një herë Dhurat. Faleminderit. Paqësi. Faleminderit. Nga Shkodra